Për 3 vjet e gjysmë u pagua si drejtoreshe një institucioni që nuk ekzistonte. Para se të emrohej ministre në qeverinë e Serbisë në vitin 2025, Snežana Paunović ishte deputete e Partisë Socialiste të Serbisë dhe e drejtonte institucionin farmaceutik PEI në Kosovë. Institucioni në fshatin Gorazhdec pranë PEI-s u mbyll zyrtarisht në tetor të vitit 2021 me vendim të qeverisë së Serbisë. Kërkesën për fshirjen e institucionit nga regjistri e dorëzoi vetë Paunović në cilësinë e ushtruesës së detyrës së drejtoreshës. Një gazetar nga Gorazhdeci konfirmon po ashtu se institucioni farmaceutik nuk ekziston më. Ka punuar deri para disa vitesh dhe nuk ka qenë kurrë pajisur mirë. Por Paunović vazhdoi të merrte pagë deri në prill të vitit 2025, kur me emrimin e saj si ministre, sipas ligjit i pushuan të gjitha funksionet të tjera. Gjatë 11 vjetëve sa ishte në krye të institucionit farmaceutik, ajo mori rreth 146.000 euro nga buxheti i shtetit të Serbisë. Të e tregojnë raportet e saj për të ardhurat të analizuara nga Radio Evropa e Lirë. As qeveria e Serbisë dhe as ministritë përgjegjëse nuk ju përgjigjen pyetjeve lidhur me pagën e Paunovićit dhe funksionin e saj në një institucion të mbyllur. Përgjigje nuk dha as kabineti ministrës, e cila nxiti reagime dhe dënime në rajon dhe në Bruksel, pasi deklaroi se në vitin 1998 do ta kishte spastruar etnikisht Kosovën. Më pas ajo pretendoi se deklarata e saj ishte nxjerrë jashtë kontekstit, por theksoi se qëndron pas çdo fjale që kishte thënë. Ja sam htjela da kažem ono što sam rekla. Jedino što se izvuklo iz tog konteksta, možda termin etničkog čišćenja koji sam upotrebila je nesretan. A šta to ste vi se zapravo podrazumevali zove pod tim? deportacija. Me origjinë nga PEA, Paunović është anëtare e Partisë Socialiste të Serbisë që nga fillimi i viteve 1990. Kjo ishte edhe periudha e luftrave në ish Jugosllavi, kur si Serbinë, ashtu edhe Partinë Socialiste e udhëhiqte Slobodan Milošević. Në Hag ai u akuzua, mes tjerash, për krime ndaj shqiptarëve gjatë luftës në Kosovë në fund të viteve 90. Milošević vdiq në paraburgim, para se të shpallej aktgjykimi, ndërsa udhëheqës politik, ushtarak dhe policor të Jugosllavisë atëhershme u dënuan për vrasje dhe dëbimin me forcë të qindra mijëra civilëve shqiptar gjatë luftës në Kosovë. Deklaratën për spastrimin etnik të Kosovës, Paunović e bëri duke ju përgjigjur pyetjes se çfarë do të kishte bërë ndryshe në vitin 1998, po të ishte në vend të Miloševićit. Ajo u kërkoi falje presidentit dhe kryeministrit të Serbisë për reagimet që shkaktoi deklarata e saj, por jo shqiptarëve në Kosovë. Autoritetet e Kosovës e shpallën atë person të padëshirueshëm, ndërsa presidenti i Serbisë tha se deklarata e saj nuk përfaqëson politikën zyrtare të Beogradit. Autoritetet serbe nuk reaguan ndaj kërkesave të një pjese të opozitës për shkarkimin e ministrës Paunović.